Kryetari i Komunës së Prishtinës përparim Rama i shëquruar nga zyrtarët e institucionit që a i drejton zhvilluan një vizit pune në Lezhë, ata u takuan me kryebashkiakun Pierin Dreu, ku u njohën me potencialet e rajonit të Lezhës, si dhe punet e bëra kryesisht në turizëm, sektor që është i lidhur ngushtësisht me shqiptarët të Kosovës, të cilët janë edhe pushuesit më të rregullt në plazhet të Lezhës. Prishtina për ne është qyteti i dytë shqiptar në Tiranë. Po për ne Lezhën ka simbolik tjetër se nga Prishtina, nga Shqiptarët e Kosovës, ne realisht ndajmë turizmin. 65% e klientelës vazhdon të jetë nga Shqiptarët e Kosovës, cilët, ju kam thënë, jo vetëm janë pjesëmarës, janë edhe kontributorë, sepse kanë bërë banesa, kanë hapë biznese të ndryshme në Shëngjinë, dhe janë në një farë mënyrë të integrum në gjithë jetën e Lezhës, në turizmin e Lezhës, që në bënë ne ndihemi realisht, në thonë si një pikë referencë e gjithë shqiptarëve. Janë dhe këtë Lezhë e ka prej 2 marqit 1424, kur së në bëhë këtu pikërisht të imblodhi gjithë prisi shqiptarë. Ne po mundohemi që me disa projekte madhore dhe me qeverinë, ne të përmirësojmë komplet infrastrukturën e zonave turistike. Zgjatja e sezonit turistik për 8 muajve të verës është domosdoshmëri, ndërsa bashkëpunim do të kemi edhe në fushat e tjera, u shpreh kryetari i Komunës së Prishtinës përparim Rama. Ne në Prishtinë, si kryeqytet, bëjmë kryeqyteti i dytë shqiptar, mburemi me çka është duke ndodhë këtu. Kemi nevojë që të bashkëpunojmë, që të ndihmojmë edhe bizneseve këtu që ta zgjasim këtë sezonën. Sezona tjetë edhe më e gjatë se që është, po të njëjtën kohë normal e shohim që ka potencial shumë të madh për qytetarët e Prishtinës. Ne kemi edhe në aspektin e mirëqenies sociale, po ashtu edhe të sportistëve të ndryshëm, në aspektin e kulturës. Me kriju një struktur bashkëpunimi. Gjatë vizitës së tyre në Lezhë, delegacioni i Komunës së Prishtinës në Kosovë vizitoi disa prej atraksioneve turistike të këtij rajoni.